Juve nuk do lejoni që të vinë vajza me minifunde. Sa, deri ku? Qartë tolerance. Dhe më shuar, ajo zonja motra e njërit prej antarëve të biros politike, Edmond Topja, më luriti, toleranca është një nocion bërgjez. U më lëngjeva, më vazhni. Këma merë frëmën. Pashti ti matë që e këndonë të këta. Që edhe në radio, thotë që, ishtë, në edukoj një kosishtë, me muzikën popullore të kultivuar, me muzikën klasike. Për mënyrën, profesor, se si vishen studentet në auditore, ka një fjalli? Falë juani, janë të reja. O ty të raftë të pika, je më nxehtë se Afrika, ti po mdelë si tekila, mas teje vjen krejt ekipa. Kjo është këngë pësë shartë. U të hangë shapi, piraki, e ti më hangë shmuka, katastrofë. Mësa duke të që pjesë e trupit, me pije me ka, që e komandon shpirtin.